Jo, s'është e vërtet. S'ka qenë listë? Nuk ka qenë listë. Kur gjë që ka folën Mal Panduri nuk është e vërtet. Ka thonë që kanë marrë pjesë në... Në varën të e Pajgurës, nëse s'ka baj? Qashtu ka thonë. Unë e pe këtujt, i kësha bo thirje Pandurit, që mos përhap propagandë, një propagandë që nuk i shkon për ftyre as Zahir Pajazitit, as shokëve ti. Në të kundërtën. Do të ketë probleme me shokët e Zahirit, me bashkëluftarët. I ka iritu të gjithë bashkëluftarët e Zahirit në këtë rast. E ka përull, s'mundet kur me përull, po e ka dasht me përull figurën e ti, me vetë dhja apo jo. Kujt? Të Zahirit. Kush? Ermali. Po janë akuzatrona bre mos e të nëmëtojnë, se pëjde Ermali do të me morë mendimin e tia? Aje ka thonë. Po edhe po e ka thonë, po... Nuk e ka thonë ti. Pane dhe po e ka thonë, po ma gje e ka thonë dikush. Po e ka thonë Ermali. Pane dhe se edhe ajo gazetarë së koronet. Jo, gazetarë nuk i ka, ndëgjën pak ti. Po nashta i ka morë për juve, që shtu për t'ja fut një Facebook të na valla. Jo, ti nuk gudzon me plasu që ka thot një person. E që kam i bo bura ajo gazetarë? Qa ka fajnë? Ajo është gazetarë, ajo nuk gudzon me ronë ndikimin e një kur gjohiqi, se unë nuk po e di kush ja ka komentu, por kërkoj nga aj që me ju tregu shokëve të Zahirit, me i tregu organizatës për mbrojtjen e vlerave të luftës, kush i tha pse edhe ku është qëllimi që e plasojnë në opinion. Kjo është e ronë, si pas me është shumë e ronë. Shumë e ronë, sepse na nuk e kemi pas zakon, na jemi shqiptar, na jemi atentator, por nuk e kemi pas zakon, vroj natën e qaj ditën. A të ka thirë prokuroria në që e ke morë përsi për jo si grë vrosin e babojt Fatme Shehullit? Jo, s'm ka thirë se s'ka shka më më thirë. Pse? Pse qaj vyj, qka i duh në prokurorisë për këtu i pi thamë, kur gjë s'kam ma tre unë për prokurorinë. Absolut nuk kam. Kur të donë, nesër, sonte, nesër, para mëngjesën në gjithi përgjigj në prokurorisë lidhur me këtë rast. A kina informacion që dhe më thonë sa ka qenë Shehulli, dhe më thonë, kështu e ka vizitu dhe Beogradën, a kina informati? Flitet, jo zyrtarisht, flitet se ka qenë në Beograd. Po është informati sakja? Pa. Këtë hetusia le ta verifikoj, është apo nuk digjohu në veç për të vesë kështu si... Kështu flitet. Ka shku për me prodhu dokumentacion 3 zall një cement. Që do më thonë? Se di sa për këpton? Jo. Me prodhu falco beton, thujmë na. Beton falco. Ka shku atje dhe ka pru, qaj ka pru Milajim Zeks, nuk e di unë, Milajimit e kujna tjetër, kujna avden. S'kisha do është ma tepër me komentu për... Ljemi konkretisht të Nafi Qegronë, qa ki kundra Nafi Qegronë t'i burë? Sa e ka pos, e ka qenë iftum, dhe me thonë, po... Javën që shkoj ka pos rasdike... Jo, lele, ato janë arshutimet tina të burë për ta thiri publikisht, në që... Jo. Që? Ja, për thiri publikisht. Ani thire? Ta shumë pse mungon? Që? Nëse hop që e publikisht në atë e thirë burë, po vazhdo ti, kur ta hop? Kush e dha të drejt? Kujt? Nafiut. Me mi akuzu shok të mi të burgjeve, që janë tret. Po shëndetje Basanafi jena live për emisionit? Janë djegne për burgje. Basanafi apo të gjanë? Po të dëgjojëm. Po jam live për emisionit këshia shu Sadri jam, jena me Basincane, thash ta njeftojmë edhe publikisht këtu, dhe më thonë që ke pos me qenë pjesëmarrës në emision për Kira Zdikja. Më nështë luta me ndohë këtë informacion se s'po më besuj, ne kemi këtu live në emision. Po, ashtu është, miku im edhe me shëndet nuk jam mirë, ju bën të falë edhe juve ju uroj sukses me emisionin edhe gjithat mirët. Faleminderit shumë, respekte. A ki diçka me thonë ti? Nuk kam kur gjë, ju uroj sukses. Të pëtërën sukses, bëllat. Nuk... Derisa nuk është personi prezent, nuk... Po të përshëndesmi Basanafi, respekte, na falë që të pengu.
Faleminderit edhe unë juve ju përshëndes, respekte për ju. Faleminderit. A ki diçka mi thonë Nafi, ta peshet që... Unë pesha edhe sjelljen edhe mirësjelljen. Gjithçka Që do me thonë, çka do me thonë kja? Por po do me thonë, e ka boni një veprim qaq të keq, Pse? edhe qaq të rëndë që unë s'ja fali. Për shembull, për cilën? Po për shembull, duke filluar nga ishtë burgosur politik, Kush për shembull me emra? s'po du me jap emra se e kemi ndëgju, në Ilirid, në Kosovë, që ka dhënë emra të tyre që absolutikisht nuk kanë kontribu në aktualitetin asë situatën, por ka bo një lloj presioni që njeriu i vetëdijshëm dhe njeriu që sillet mirë me njerëzit pas përfundimit të E çka po do me thonë për me donë tim, për Nafijet? Po du me thonë që ka qenë fare pa nevojshme me u marrë me... A ki dyshime, a qka o burë, se Nafi Qegroni ka qenë edhe i dënu me vdekje prej UDB-s. Nuk e dija e din. Unë nuk e di. Shtu e ka thonë në emision të onë, sa asu se Për di. Nafi Qegronin kam dëgju se është njeri shumë i pamoralshëm. Kam dëgju se... Ki gabim. Mirë dhe qofsha unë gabim. Unë kam dëgju se ka qenë i akuzuar për diçka tjetër, jo për dënim me vdekje. Por ato le të mbeten për një herë tjetër. Për një herë tjetër. A ke morë ti, për shembull, çka mendon ti që duhet më e bon këtyve që kanë punuar në UDB?